Gjykata themelore e Ferizajt ka performancën më të mirë në ofrimin e cilësisë së shërbimeve, duke lënë pas atë të Pejës, Gjilanit, Gjakovës, Prishtinës, Prizrenit, si dhe të fundit atë të Mitrovicës. Këto përfundime i kanë nxjerrë hulumtime, transparenca dhe efikasiteti i gjykatave themelore të Kosovës, sipas avokatëve dhe respondentëve, hulumtime këto të dizajnuara dhe të ndërmarra nga Demokracia Plus. Sipas këtij hulumtimi, gjykata me performancën më të ultë ishte gjykata themelore e Mitrovicës. Ndikimi politik është shkaku kryesor i korrupsionit në gjyqësor, përveç asaj në Prizren, ku përgjigjet në masë madhe janë koncentruara tek ndikimi i avokatëve. Sa i përket rishvetit apo mitmarrjes dhe mitdhënjes, pjesëmarrësit që kanë raportuar se u është kërkuar rishvet nga ndonjë gjykatë apo punëtori i gjykatës, janë 4.5%, ndërsa ata që kanë vënë në fakt rishvet janë 2.61%. Ndërkaq raporti nxjerr në pas se gjykata themelore e Gjakovës dhe ajo e Pejës janë rënditur të parat sa i përket shpeshtërisë së korrupsionit. Brian Martalus nga misioni i USAID-it në Kosovë tha se qytetarët kërkojnë gjyqësor transparent dhe që u jap llogari atyre. Këtë vit është koha të shohim se kjo është paguar, pra të shohim menaxhim më të mirë të gjykatave. Gjykatat duhet të ofrojnë shërbime cilësore për të gjithë qytetarët, të zgjidhin kontestet me kohë dhe të trajtojnë qytetarët në mënyrë të barabartë. Këto janë standardet që ju duhet të aspironi. Ndërsa udhëheqësi i programit për fuqizim të sistemit të drejtësisë, Andrea Boname, shpreh rëndësinë që ka majtja e kënaqshmërisë së qytetarëve me gjykatat dhe për këtë thas se hulumtimi duhet të bëhet çdo vit. Aplikimi politikave dhe praktikave që rrisin kënaqëshmërinë e përdoruesve të gjykatave do të rrisin besimin dhe respektin për institucionet e gjyqësorit të Kosovës. Ka qenë lajm i keq që vetëm disa përdorues të gjykatave kanë përdorur faqet e internetit, ndonse është lajm i mirë sepse duhet të lansohen fushata më të mëdha për ngritjen e vetësimit. Ky hulumtim është dizajnuar dhe ndërmarr nga Demokracia Plus për të mbledhur pikpamjet e qytetarëve për performancën e 7 gjykatave themelore të Kosovës, i bërë për nevoja të programit të USAID-it për fuqizimin e sistemit të drejtësisë.